Zhduket platforma e fundit e BDI-s me të cilën kjo parti fitoi zgjedhjet parlamentare në vitin 2014. Partitë e tjera si ato maqedonase dhe ato shqiptare, VMRO, LSDM dhe PDSH, platformën me të cilën garuan në zgjedhje e kanë publikuar në web faqet e tyre zyrtare në internet. Ndërsa në web faqen zyrtare të BDI-s, platforma e kësaj partie qëndroi një kohë shumë të shkurt dhe më pas u largua dhe tani e disa muaj, ky dokument nuk mund të gjendet askund. Televizioni Shenja pyeti edhe zyrtarisht BDI-n se ku mund të gjendet platforma e tyre, si dhe kërkoi që të njëjtën të na dërgojnë në formë elektronike, por gjatë gjithë ditës nuk morëm asnjë përgjigje. Platforma zhduket në një kohë kur Partia Shqiptare në pushtet ka filluar procesin e llogaridhënies. Ministrat e BDI-s vizitojnë njëri tjetrin dhe japin mes vete llogari për të arriturat e deritanishme. Realizimin e projekteve dhe përmbushjen e premtimeve të dhëna në platformën e cila tani nuk gjendet askund. Para zgjedhjeve të 2014-s, BDI deklaronte se platforma për këto zgjedhje është historike dhe do të mbajë përgjegjësi për atë që është premtuar përmes saj. Kjo platformë, ky program, kjo hartë ku shkruhet, ku thuhet, nga do të ecin, nga do që të shkojnë, një gjëz duhet harruar që ne jemi në objektivin satelitor, syri i popullit. Derisa Ahmeti thot se gjatë gjithë kohës do të jenë në syrin e popullit, zëvendës kryeministri Fatmir Besimi shkon një hap më tej duke premtuar edhe jetë më të mirë për qytetarët, duke vendosur theksin edhe te ajri i pastër që sot paraqet problem kryesor për Tetovën dhe vendbanimet të tjera. Mirëqenia qytetarëve dhe zhvillimi ekonomik dhe social përbëjnë konstruktin e kësaj shtëpi. Në mënyrë që ky konstrukt të jetë i qëndrueshëm është e domosdoshme shpërndarja proporcionale buxhetit. Zhvillimi i barabart rajonal, ullje papunësis, arsim cilësor dhe një mjedis i pastër. Një javë më pas, sekretari general i partisë Abdilaqim Ademi premton edhe realizimin e ëndrrës së kahmoçme, integrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian. Bartësi i listës për deputet në njësinë e dytë zgjedhore, Rexhail Ismaili, në premtimet e tij u fokusua në Likofe Kumanov, vendbanimet që sot janë më të pakënaqura nga qeverisja e Partisë Shqiptare në pushtet. Në këtë fushat dalim me platformën për bashkim më të fort, për zhvillim më të mirë, për integrim më shpejt në NATO dhe në bashkimin Europian. Në këtë platformë janë përfshirë të gjitha rajonet, çdo komunë, çdo vendbanim ku jetojnë shqiptarët. Shkupi, Çairi, Kumanova, Haraçina, Elikova, janë halka të çelikta në zinxhirin e forcës së pashtershme të bashkimit demokratik për integrim. Kjo forcë i ka rënjët në qëndesën shekullore të Karadakut. Platforma e BDI-s parashikon të 1081 projekte në vlerë prej 2.5 miliard eurosh, por nga partia e Ahmetit, deri tani nuk kanë dhënë përgjigje sa prej projekteve të premtuara janë realizuar.